Në Kosovë deri në këto qaste nuk ka pasur ndonjë rast të ri me koronavirus, por gjendja shëndetësore e 6 personave të prekur me këtë virus që po mjekohen në klinikën infektive është e rëndë, bëri të ditur ky institucion shëndetësor. Sipas të dhënave nga klinika infektive, sot janë hospitalizuar 24 pacient me COVID-19. 18 të sëmur janë në gjendje stabile, ndërsa 5 të dyshuar me COVID-19 janë në pritje të rezultateve. Deri tani në Kosovë janë regjistruar 61 raste me koronavirus. Nesër në orën 11 mbahet seanca e thirrur nga LDK-ja për mocionin e mosbesimit ndaj qeverisë Kurti. Por kryetarja e kuvendit Vjosa Osmani, një herë është nën kryetare e LDK-s, u shpreh kundër mocionit të mosbesimit ndaj qeverisë. Me 4 vota për, 2 kundër, kryesia e kuvendit të Kosovës vendosi që nesër në orën 11 të mbahet seanca plenare me vetëm një pikë të rendit të ditës, mocionin e mosbesimit ndaj qeverisë, iniciuar nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Kryeparlamentarja Vjosa Osmani në mbledhje të kryesisë së kuvendit votoi kundër mbajtjes së kësaj seance, në këtë kohë kur vendi po ballafaqohet me koronavirusin. Theksoj gjithashtu se është kundër këtij mocioni. Mbrojtjes e interesit publik, që në këtë rast nuk kupton shëndetin publik të qytetarëve dhe parandalimin e përhapjes së pandemisë dhe respektimit të një procedure që i lidhet me salën plenare, ne gjithnjë duhet të zgjendim të parin interesin publik dhe të krijojmë kushte që mos të përhapet pandemia. Absolutisht nuk e përkrahi këtë mocion, dhe natyrisht që i bëj thirrje të gjithë deputetëve të kuvendit të Kosovës që mos ta përkrahin këtë mocion, sepse as nuk është në kohën e duhur, por mbi të gjitha nuk do t'i prodhoj Kosovës një qeveri tjetër që ka legitimitet ose që mund të merret me sfidat me cilat ballafaqohet Kosova. Kosova sot s'ka nevojë për një qeveri e cila nuk ka legitimitet demokratik dhe e cila do të përfshijë në vetvete parti me cilat LDK-ja tashmë ka dhënë premtimin se nuk do të hyjë në koalicion me Top. Kryeparlamentarja Osmani tha se nuk do të bëhet pjesë e një qeverie teknike. Kosova nuk ka nevojë tani për qeveri teknike, Kosova ka nevojë që të përqendrohet 100% në luftimin e kësaj pandemie dhe të merret me sfidat e qytetarëve të Kosovës. Prandaj edhe unë mendoj që nuk do duhej një qeveri e tillë teknike as të vinte në rend dite, si që dini neni 95.5 e kushtetutës së Kosovës i tregon qartë procedurat se kujt mund t'i jepet pastaj prap e drejta e formimit të qeverisë. Ndërsa shefi i grupit parlamentar të vetëvendosjes Recep Selimi tha se nuk janë kushtet për mbajtjen e seancës së kuvendit. Në parlamentin e Kosovës, në salën plenare, nuk ka kushte që të mbahet mbledhja apo seancë për cilën do aktivitet të mundshëm dhe po ashtu nuk ka kushte që të respektohen rekomandimet as të OBSH-s, as të IShP-s dhe po ashtu as të rekomandimet e qeverisë që të mos ketë mbledhje apo të bime publike. Shihemi nesër në seancë me gjas, nëse në ndërkohë nuk respektohet as thirrja jon, nëse në ndërkohë nuk respektohet as thirrja e ambasadave të shteteve të kuindit në Kosovë dhe nëse nuk respektohet vullneti i qytetarëve për të qenë të fokusuar në luftën kundër koronavirusit. Pra LDK-ja ka zgjedhur ta luftojë qeverinë, ne kemi zgjedhur ta luftojmë koronavirusin. Në seancën e nesërme të kuvendit nuk do të ketë të ftuar mysafir, nuk do të lejohen as media të qëndrojnë brenda. Kryeparlamentarja Osmani tha se këto hapësira do të shfrytëzohen për deputet në mënyrë që të respektohen distancat sipas rekomandimeve të dhëna nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik. Presidenti i vendit Hashim Thaçi ka dërguar në gjykatën kushtetuese vendimin e qeverisë për kufizimin e lëvizjes së qytetarëve, të cilin vendim ai e ka cilësuar antikushtetues, ndërsa ka kërkuar nga kryeministri që ta tërheqë këtë vendim, por qeveria pas vendimit ka kërkuar që të zbatohen ato vendime që janë marrë. Presidenti i vendit Hashim Thaçi është drejtuar gjykatës kushtetuese që ta interpretoj vendimin e qeverisë në lidhje me kufizimin e lëvizjes së qytetarëve, duke e cilësuar këtë vendim të ekzekutivit antikushtetues. Kam vendosur që ti drejtohem gjykatës kushtetuese
në kërkes për interpretim të qeshtje se përkushmëris se vendimit të qeverisë e Republikës Kosovës numër 0115-2303-2020 me kushtetutën e Republikës e Kosovës lidhur me kufizimin e të drejtat dhe lirive themelore që mbrohen me kushtetut. Kujnë të përfshira gjitha nene që ne kemi besim, por edhe është një orë dhe praktikisht që në shkelur nga Qeveria Republikës e Kosovës, edhe se përket nenit 21-35-23-55, pra kemi vërë kërkes për mos të përkoshme telemisht nga Gjykata Kushtetuese e Kosovës. Askush nuk ka drejt të shkel kushtetutën dhe ligjet për asnjë agjendë politike. Presidenti thotë se vendimi i qeverisë ka krijuar panik, konfuzion dhe tollovi tek qytetarët. Duke shkaktuar tollovi në kundërshtim me rekomandimet e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik. Ato tollovi sot të krijuara që janë masive dhe janë të përcjellura me fotografie live, janë rreziku që ka krijuar rrethona e re nga qeveria e Kosovës. Janë rreziku për virusin, për shpërthimin e virusit masovikisht, sepse i ka detyru, i ka friksu dhe ka krijuar panik të qytetarët për me dalë njërë urgente. Kreu i shtetit i ka kërkuar kryeministrit që ta shqyrtoj vendimin dhe ta shfuqizoj atë. Jam drejtuar me një letër para pak qastësh edhe kryeministrit të qeverisë e Kosovës, Zotit Kurti, që të rishqyrtoj vendimin e ti që ka krijuar panik, konfuzion e paqartësi e frikë të madhe të qytetarët. Para pak ditësh ishte po i njëti kryeministër kur unë me sugjerimin e shumicës e liderve të partive politike propozova gjendje një jashtëzakonshme, kundërshtoj kemgullësisht me kokëfërsi, me asnjë argument gjendjen e jashtëzakonshme. Ndërkohë, kryeministri Albin Kurti nuk ka reaguar sa i përket kërkesës së presidentit apo dërgimit të vendimit të qeverisë në gjykatën kushtetuese, por kreu i ekzekutivit përmes rrjetit social Facebook ka treguar për vendimet që janë marrë në mbledhjen e mbrëmshme të qeverisë. Të ndalohet qarkullimi i qytetarëve dhe automjeteve private nga 24 mars 2020, gjatë orës 10 deri në 16:00 dhe prej orës 20 deri në 6:00. Përveç për nevoja mjekësore, prodhim, furnizim dhe shitje të madhrave esenciale, ushqim dhe barna për njerëz dhe kafshë shpez, dhe për shërbime dhe aktivitete që ndërlidhen me menaxhim të pandemisë, menaxhmenti dhe personeli esencial qeveritar dhe komunal nga këta sektor, shëndetësi, siguri dhe administratë shtetërore. Mundsohet qarkullimi i lirë për operatorët ekonomik të klasifikuar si më të rëndësishëm sipas kodeve NACE, që Ministria e Ekonomisë, Punës, Tregtisë, Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Investimeve Strategjike lejon të operojnë në këtë periudhë emergjente lidhur me pandeminë COVID-19, si dhe transporti i lirë i mallrave, shërbimeve për të siguruar funksionimin e zinxhirit të furnizimit. Lëvizjet në rrugë bëhen jo më shumë se nga 2 persona së bashku dhe gjithmonë duke mbajtur distancën 2 metra me të tjerët. Ndalohen tubimet në të gjitha mjediset, private dhe publike, të hapura dhe të mbyllura, përveç kur është domosdoshme për të kryer detyrat e punës për parandalim dhe luftim të pandemis, si dhe ku lejohet distanca 2 metra me të tjerët. Në rast të vdekjeve, në varrim mund të marrin pjesë vetëm antarët të ngushtë të familjes së të vdekurit dhe personat që kryejnë shërbimin e varrimit. Obligohen institucionet e qeverisë së Republikës së Kosovës të ndërmarrin veprimet e nevojshme për zbatimin e këtij vendimi. Gjykata kushtetuese bëri të ditur se do ta shqyrtoj me urgjencë dhe prioritet të lartë kërkesën e presidentit Hashim Thaçi në lidhje me vendimin e qeverisë për kufizimin e qarkullimit të qytetarëve dhe të automjeteve. Kjo gjykat kërkoi nga të gjitha palët e interesit në këtë rast që komentet për kërkesën për caktimin e masës së përkohshme t'i dorëzojnë në emailin e saj zyrtar sot deri në orën 22. Kurse komentet për kitazi me kërkesën në përgjithësi t'i dorëzojnë në gjykat në afat 3 ditësh. Njoftimi për dorëzimin e komenteve u është dërguar zyrës së kryeministrit, kryetarës së kuvendit, me kërkesën specifike që kopja t'u dërgohet të gjithë deputetëve dhe avokatit të popullit, thuhet në njoftimin e gjykatës.
11 nga gjithsejt 26 rastet e reja të konfirmuara dje me koronavirus janë nga fshati Vrapqiq i komunës së Gjilanit, i cili fshat është futur në karantin. Për të njoftuar lidhur me gjendjen në këtë fshat dhe në komunën e Gjilanit në përgjithsi, inkuadrojmë drejt për drejt për mes Skype-it kryetarin e komunës së Gjilanit, njëherësh nën kryetar i Lidhjes Demokratike të Kosovës, zotri Lutfi Haziri. Zotri Haziri, mirë se erdhët në këtë bisedë përmes Skype-it që do të realizojmë. Atëherë, mirëmbrëma Leonor, mirëmbrëma Steph, faleminderit shumë. Atëherë, 11 rastet janë lajm i keq për Gjilanin. Cilat janë informacionet më të reja? Si është gjendja e familjes Shaqiri? Po, lajm i keq për familjen Shaqiri, për Vrapqiqin dhe për gjithë Gjilanin, sepse tashmë 11 antarët se familje si pasoj ardhjes një antarit familjes prej Gjermanis, rasti i pari konfirmum i Adelina Shaqirit, e cila ka otu me motrën e vetë, e cila ka tim, por kjo në qëndrimin familjen e babaz vetë dhe të agjës vetë, ka rritë që 11 antarët familjes të preken nga virusi COVID-19 si pandemie që lepo lëfton këtë botën. Ne jemi ofër familjes, Shaqiri me gjithë mundësi që i kemi edhe Vrapqiqit, mekanizmat komunal të menagjimit të emergjensave shëndetsore kanë zbatu gjdo rekomandim strikt, gjdo vendim që është orë edhe prej institucioneve qendrore, edhe prej institucioneve shëndetsore, edhe prej komunës, dhe po shpresojmë që në burim është nal infekcioni. Nuk ka dal për 2 shtëpive të familjës Shaqiri, sepse ka të baj me babën dhe agjën, familjën e babës dhe agjës së zonjës Shaqiri. Dhe për kundër kësaj, ne po lokalizojmë falë specialistëve tonë të Institutit Kombëtar Shëndetit Publik edhe të zyres regionale në Gjilan, e cila ka intervenu me ko, kemi zbulu historiku në kontakteve deri në fund, dhe po vazhdoj me ndjek jashtë familjes kontaktit dhe kanë rezultu negativ. Edhe kontaktin me personilin ambulantën në Cernic, edhe kontaktin me qendrën spitaliore regionale në Gjilan, po ashtu kanë rezultu negativ edhe vendet ku po zbulohen, po rezultoj negativ. Shpresojmë shumë që nuk del jashtë antarëve të familjes dhe solidarizohemi me atë familje. Vërtet nuk ka luajtur periudhë trop, por bashkarisht ja kalojmë. Zoti Haziri, si është gjendja e kësaj familje sa i përket furnizimeve me medikamentet e nevojshme dhe me ushqimet e nevojshme dhe po ashtu ku po trajtohen të prekurit? Dy nga këta janë në qendrën infektive në Prishtinë, në SHKUSK, fakt, qendrën infektive, në gjendje stabile shëndetësore. Rastet tjera janë në vetë izolim, sepse testi ka dalë, po varet prej simptomave. Simptoma të regojnë qartë në cilën shkallë janë, dhe trajtohen drejt për drejt nga zyra regionale shkallë shëndetit publik Gjilan, që ka specialist të jashtëzakonshëm, dhe kanë dëshmu heroizmin punën e vegjatorit ditëve të cilëve, sepse janë 24 orë në kontakt me gjdo të vetë izolumë. Gjdo vetë izolumë, gjdo ditë kontaktuat, gjdo ditë për cilë temperatura, dhe nëse ka nevoj me ndërhy me masa shtesë shëndetësore. Deri tash kemi ndërhy në 4 raste, përveç që 2 janë në qendrën infektive, kemi ndërhy edhe me 2 raste në përshkak simptomeve, por natyrisht që këtë familje ka edhe të pasimptome, ka dalë testi negativ, janë në gjenjës dhe socialet që ndrushme, komuna gjithka që ka nevoj ka me mështet, jo vetëm këtë familje, qëla ka prioritet nëmër 1 të ashtë, po edhe familjet e tjera me gjendje sociale materon. Ka fillu veshtërsimi furnizimit dhe përshpresojmë shumë që me ndimu, ne kemi arrit me ndërtu në skemë sociale ka disa vite që ndrushme, të besushme, kemi pastru, s'keme sociale nga profituse që i kemi gjithë, tash i ndimojmë kërësish njerë që ka nevoj, dhe falë solidaritetit edhe me ekonomin private, me të ndrejnë, sepse biznesi private, ekonomia private në Gjilan, është regu jasa koni solidare, zatër në partneri i komunës zhvillim, dhe tash e ndëshmu shumë solidar, sot Arkatona, një kompani dhe investitor që është nga Gjilan, ka arë prej Gjermanis, pra disa vitve,
ka ndo mira tonelat miell edhe pak ushqimore, pak shëndetësore sanitare në komunën e Gjilanit. Ne nesër do të shpëndajmë pjesën më të madhe edhe në fshatra edhe në qytet me kërkesën e investitorit Muhammed Ajrullahut, po edhe kompani tjera, ekonomi tjera, biznese tjera, po tregon solidar, po bashkëpunojmë të përfshi edhe bashkëpunimin ndërkomunal me komunën Nana Morav. Zoti Haziri, sa ka rrezik duke pas parasysh numrin e të përgjithshme të infektuarve në komunën e Gjilanit? Sa ka rrezik që të përhapet pandemia atje, që të ketë një shpërthem të pandemisë, dhe sa po arrini ju si organet ta mbani nën kontroll këtë? Ne kemi izolu për momentin, edhe kemi izolu falë thash masave tona edhe intervenimit specialistëve të zyres regionale të shëndetit publik. Faleminderit Institutit Kombëtar Shëndetit Publik, sepse kanë ndërhyrë edhe ata me teste, dhe është lokalizuar tash, e ne dim që vatra në Gjilan është ardhën prej Gjermanisë, dhe është familjen Shaqiri. Nuk është dalë jashtë këtyre dy shtëpive, janë dy shtëpi. Dhe një familje në Zhegër, e cila ka një rast, ka rezultuar me test pozitiv, me dyshim të kontaktit pashtu me një të ardhën nga Gjermania, por familja ka rezultu negativ. E gjithë familja në ditën e 10 të emergjencave, të kontaktit në fakt që këtë djali i ri e ka pas, kanë rezultu negativ. Praktikisht, ai djali nuk është bartës, por është në vetë izolim. Ka me kalu vetë izolimin, ka me në shtu testit të dytë, në ndërkohë në mënyrë që me po. Në Zhegër kemi bo teste ma shumë se në vendet tjera. Zhegër nuk e ka asë një rast tjetër. Mos ke shqetësime, dhe ma praktikisht. Ne kemi lokalizu. Problemi është që historiku kontaktit. Nëse familja, pjastjarët e familjës Shaqiri, kam pas kontakt, neve ne kanë zbërthy kontaktet, edhe institutet kombëtar shëndetit publik, edhe policisë shtetit, ne jem të gjërmu kontaktet e tyre, në mënyrë që mes me leju eventualisht... Apo e shqyrtoni mundësin e futjes në karantin të tërë Ana Moravës, komunës e Gjilanit, përgjithësi? Ne kemi diskutu me kryetarët e komunave të Ana Moravës. Vlerësimi është që nëse ka nevoj, ne kemi më bashkangjit vitis dhe kemi më bo zonë në karantin, por tash nuk ka nevoj. Sepse karantina është fshati Vrapqeq dhe fshati Zhiti Zhegër me fshatrat e grykës e Karadakës, sepse gryka Karadakët e ka dhe një numër të fshatrave derin kufimin Macedoninë Veriore. Nuk ka nevoj ma shumë, nuk ka nevoj për shtrëngim, sepse janë këj virus momentalisht është në dy shtëpi në Vrapqeq që zë përmenë, asë nuk ka dalë për tej kësaj familje dhe nuk beso që do delë, sepse po madhë në vetë izolim, dhe unë e jape lojë, sepse kemi lojme për disa njerëz nuk për përmbanë vetë izolimit. Oshtë vepër penale, oshtë vepër e denushme penale, gjitha ta që jë thejnë vetë izolimin. Në Gjilan jenë edhe 64 qytetarë në vetë izolim, të përshirë dhe familjen Shaqiri, janë 62 qytetarë sërbë që kanë orë nga Luksemburgu, Zvicra dhe Serbia, që ka një në Kosovë që janë evidentu dhe që janë në vetë izolim, dhe nuk u zonë më thuj vetë izolimi, sepse vetë izolimi është bartje e potenciale e infekcionit. Zoti Haziri, unë të falemdroj shumë për këtë paraqitje të drejt për drejt në studion tonë, dhe ju dëshiroj pun të mbarë në menaxhimin e situatës atje. Faleminderit shumë, një mbrëmje të qetë dhe lajme të mira, besoj. Faleminderit, të të presim. Pra ndoshët bizedën me kryetarin e komunës të Gjilanit, zoti Ludvi Haziri. Bari klorokin me të cilin tashmë është furnizuar shërbimi spitalor klinik universitar, si pas kryetarit të odës farmacistëve të Kosovës, Arjanet Jakupi, në kombinim me ilaqin tjetër azitromicin, mund të ketë efekte të mëdha anësore. Jakupi thotë se ky bar nuk është aprovuar për shërbimin e COVID-19. Shërbimi spitalor klinik universitar është furnizuar me Barna që si pas presidentit Amerikan Donald Trump në shtetet e bashkuarat të Amerikës ka dhënë rezultate të mira të trajtimi i pacientëve me koronavirus.
Ministria e Shëndetësisë ka pranuar se është furnizuar me ilaçin kloriken dhe ka bërë të ditur se as ky ilaç dhe as azitromicini nuk janë të reja dhe se në disa shtete është raportuar se kombinimi i tyre ka dhënë rezultate pozitive te pacientët. Ilaçi azitromicin është në listën esenciale të barnave dhe ka pasur gjithmonë në Kosovë. Ndërsa rreth 200 pako me kloriken tashmë veç janë bler nga SSKUK dhe sasi të tjera do të blihen nga ministria. Pra bëhet fjalë për angazhime për t'i pasur në dispozicion barna të cilat po apostrofohen si të përdorura në disa raste të kufizuara te pacientët me COVID-19 në vende të ndryshme të botës. Megjithatë, është raportuar se nuk ka dëshmi shkencore për përdorimin e këtij kombinimi kundër COVID-19. Kryetari i Odës së Farmacistëve të Kosovës, Arjani Tjakupi, e pranon se asnjë institucion ndërkombëtar nuk e ka aprovuar klorikinin si produkt që shëron koronavirusin. Jo, pra përgjigjja është e shkurt. Deri tani asnjë institucion kredibil ndërkombëtar, as FDA në Amerikë, as EMA, që është Agencia Europiane e Barnave, nuk kanë aprovuar ndonjë produkt, jo vetëm klorokinin, po as një produkt tjetër, i cili trajton apo shëron pacientët nga smundja COVID-19. Të thotë, është shumë rëndësishme të kihet parasysh se të gjitha ato lajme që jepen, duhet të nënkuptohen që këto janë barna eksperimentale, pra janë disa studime klinike që janë në faza të ndryshme të hulumtimeve klinike, që ndoshta në të ardhmen do të rezultojnë me ndonjë rezultat pozitiv në trajtimin e këtyre smundjeve, por jo aktualisht. Duke bërë me dije se kombinimi i azitromicinit dhe klorikinit ka efekte shumë të mëdha anësore, Jakupi thot se ky kombinim nuk duhet të merret asesi për vetmjekim. Ka pasur një vërshim jashtëzakonisht të madh të qytetarëve që kanë shkuar në përparnatorit i kërkojnë këto barna. Dhe po ashtu edhe antibiotikët, pra asnjëri as tjetri nuk guxojnë të merren vetë nga pacienti. Është rekomandimet e fuqishme janë që pacientët të mos vetë mjekohen. E para, sa i përket klorokinës ose hidroksiklorokinës, efektet anësore janë shumë të mëdha. Për shembull, pacientët të cilët kanë probleme me zemër mund të ketë dëmtim të zemrës. Pacientët të cilët kanë problem me diabetin mund të bien në hipoglikemi apo në këto raste, në rast se ata janë në monitorim mjekësor, natyrisht duhet të zbritet doza e insulinës që ata marrin në mënyrë që pacientit të mos ketë probleme të më të thjeshme. Apo për pacientët që mund të kenë ndonjë problem me syrin ose retinopati, do të thotë kjo shkakton po ashtu çrregullime të njohura të këtij drejtimi. Kurse sa i përket azitromicinës, është një antibiotik i cili po ashtu absolutisht nuk guxon të merret si vetmjekim për shkak se ne kemi ashtu siç është ky problemi që po shfaqet me koronavirusin, ne është një problem tjetër që është rezistenca antimikrobike që po ashtu nuk do duhet që pacientët të marrin barna të grupit të antibiotikëve pa u konsultuar me mjekun dhe pa pasur një antibiogram i cili do të përcaktonte sakt se cili antibiotik duhet të përdoret për trajtimin e ndonjë infeksioni bakterial. Duke folur për rastet me fatalitet pas mjekimit me këto dy lloj barra, kryetari i Odës së Farmacistëve të Kosovës, Arjani Tjakupi, thotë se ky kombinim përdoret vetëm atëherë kur çdo metodë tjetër për shërim të pacientit ka rezultuar negative. Sa i përket qendrës klinike universitare, për pacientët të cilët do të jenë në një gjendje më të rëndë, atëherë mund të tentohet dhe kjo natyrisht duhet bëhet edhe me dokumentacion zyrtar të aprovuar që edhe pacienti të nënshkruaj, por edhe që personeli shëndetësor të nënshkruaj dhe duke u monitoruar në mënyrë strikte, atëherë mund të tentohet që të përdoren edhe këto lloje të kombinimeve. Por përveç këtyre barërave, Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia pati njoftuar edhe për disa antiviral të tjerë që pritet t'i sjellin në Kosovë. Pasi si se mundje e re COVID-19, akoma nuk ka një protokol të trajtimit me antiviral, dje dhe sot kemi marur informacionet e para se disa nga antiviralet si Remdesivir dhe Favipiravir janë treguar të sukseshëm në trajtimin e të infektuarve. Me njëherë sot, janë kontaktuar kompanit produse, por edhe ambasada, si që është edhe e Japonis, dhe po shpresojmë që një kontingent i këtyre barnave ta marim në një kohë sa më të shpejtë.
Pas deklarimit të presidentit amerikan Donald Trump se klorikini mund të përdoret si terapi për koronavirus, është shtuar dukshëm numri i përdoruesve të këtij ilaçi, kurse vende si Nigeria kanë raportuar edhe për vdekje të pacientëve si pasojë përdorimit të dozave të gabueshme. Klorikini përdoret për të parandaluar dhe trajtuar sulmet akute të malarjes, ndërsa azitromicini është përdorur për të trajtuar shumë lloje të ndryshme të infeksioneve të shkaktuara nga bakteriet, si infeksionet të frymarrjes, të lëkurës, infeksionet në vesh, në sy dhe sëmundje seksualisht të transmetueshme. Presidenti Hashim Thaçi e vlerësoi si hap të rëndësishëm vendimin e Këshillit të Ministrave të Bashkimit Evropian për hapjen e negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, si për këto dy vende ashtu edhe për rajonin. Përkundër padrejtësive të vazhdueshme, më në fund edhe Bashkimi Evropian nisi të marrë vendime meritore dhe kjo uroi të jetë një kthesë e tyre për trajtim të barabartë të tërë shteteve të Ballkanit Perëndimor. Thaçi po ashtu përsëriti se Bashkimi Evropian po vazhdon diskriminimin ndaj Kosovës. Fatkeqësisht Bashkimi Evropian po vazhdon ta diskriminojë Kosovën, duke lënë të izoluar dhe ende pa statusin e vendit kandidat për anëtarësim. Ky është gabimi më i madh strategjik që Bashkimi Evropian është duke bërë kundër Kosovës, ka shkruar Thaçi. Shtetet e Kuintit u kanë bërë thirrje institucioneve dhe liderëve të Kosovës që prioritet në këtë periudhë të jepet betejës me koronavirusin, duke respektuar dispozitat e kushtetutës dhe kompetencat që u sigurohen atyre me të. Në deklaratën e përbashkët të ambasadorëve të Francës, Gjermanisë, Italisë, Mbretërisë së Bashkuar dhe SBA-s, kërkohet ruajtja dhe sigurimi i integritetit dhe funksionalitetit të qeverisë së Kosovës dhe institucioneve në këtë periudhë kritike, duke i dhënë prioritet luftës kundër COVID-19 karshi politikës. Quinti po ashtu thekson se shtetet e tyre kanë ndërmarrë që të gjitha masat të jashtëzakonshme në këtë aspekt. Edhe BE-ja thot se qëndron bashkë me Kosovën dhe fton të gjithë udhëhecit e institucioneve të punojnë së bashku në luftën kundër COVID-19. Në këtë kohë të vështirë dhe sfiduese, populli i Kosovës ka nevojë për udhëzime të qarta dhe siguri se do të ndërmerren të gjitha masat e mundshme për të zbutur efektet e pandemisë. Në këtë kuptim BE-ja i bën thirrje të gjithë udhëhecëve të institucioneve që të punojnë së bashku në respektim të plotë të kushtetutës së Kosovës dhe ta drejtojnë tërë energjinë dhe mundin e tyre drejt luftimit të pandemisë dhe ofrimit të sigurisë për popullin e Kosovës. Nuk është koha për antagonizma politik ose institucional, por për unitet politik, thuhet poshtë tjerash në reagim. Ministri i Financave dhe i Transfereve, Besnik Bislimi, mori sot vendim për lirim nga pagesa TVSH-s për të gjitha importet e grurit dhe miellit për prodhimin e bukës dhe produkteve të saj. Në një njoftim për opinion, bëhet e ditur se vendimi u mor me qëllim të zbatimit të vendimit të qeverisë së Republikës Kosovës për marrjen e masave shtesë pas konfirmimit të rasteve pozitive me koronavirus. Instituti EPIC vlerëson se mbështetja e kancelares Merkel për dialogun Kosovë-Serbi të udhëhequr nga BE-ja vjen në një kohë kur pritet emërimi i të dërguarit të veçantë për dialogun, si dhe të vëmendjes së shtuar të SBA-ve për dialogun. Instituti EPIC fton të gjithë spektrin politik për krijimin e unitetit të brendshëm për avancim të dialogut për normalizim të marrëdhënieve me Serbinë si kriter kyç formal për të jetësuar aspiratat e qytetarëve të Kosovës për anëtarësim në BE. Ky institut bën thirrje që të mos keq përdoret dialogu udhëhequr nga BE-ja për konfrontim me aleat të shenjtë Kosovës, BE-n, SBA-n dhe Mbretërinë e Bashkuar. Instituti EPIC thekson se historia ka dëshmuar se Kosova ka fituar çdo herë kur ka qenë shtyllë unifikuese e aleatëve të shenjtë perëndimor e jo faktor përçarës. Vendimin e qeverisë Kosovës për ndalim të qarkullimit të qytetarëve dhe automjeteve për 16 orë të ditës, qytetarët e Prishtinës dukshëm e kanë respektuar në ditën e parë. Kosova është bashkuar vendeve të cilat kanë marrë masa më të mëdha në parandalimin dhe mbrojtjen e qytetarëve nga përhapja e koronavirusit. Duke u bazuar në vendimin e qeverisë të mbrëmjes të hënës, pra dukshëm qyteti i Prishtinës, qendra kryeqytetit të Kosovës, është e zbrazët dhe e qetë. Natyrisht ka vetura të cilat lëvizin, ka qytetarë të cilët janë në rrugë, por krahasuar me ditët e kaluara numri është jashtëzakonisht i ulët.
Duke parë dëshmite këtij xhirimi, veturat, ndonse të ralla, nuk janë të pakta në rrugët e Prishtinës. E qytetarët, ndonse të informuar për vendimin e qeverisë për ndalim të qarkullimit të qytetarëve të veturave, janë të detyruar të dalin, disa për të marrë ndihmat sociale, për të siguruar ushqime, apo për të kryer vizitat e domosdoshme mjekësore. A e dini që ka ndales përgjithshme me televizijës qytetarëve? E di që e mëra sociale një meta sa ne askni. Se i di, do të me respektu rrethat për të mirën e ju, të popullit, të kretë botës. Po meta në rrugë s'po di ka me shku, po do të ka me shku në shpe. Po vedimo dhe, po që me bërë. Jeni detyruar dilin për arsye të sigurimit të ushqime? Po, sigurimit të ushqime. Po, po, kemi terapi në shpitalet, asu do të komë ardi këtu, po si më shpitas. Ne imë të fudios, e si kjo. Do të uthtoni prap deri në Podujev? Po, prap, po, për dim Podujev do të shemi. Me qëfar do të uthtoni? Po, me qka cilën. Me qka cilën. E dini që ka ndale sarkullimi qytetarve? Po, vashtash. Nuk e keni ditur? Jo. Si u tha askush, policë nuk takuat? Po, ta është ajë për njoftimin. Heshtjen e Prishtinës e thyen ndonjë vetur aty këtu. E pamjet e zbrastat të kryeqytetit i mbushin qytetarët e grumbulluar para pikave të caktuara për pagesa apo për ndihma sociale. Ndonse radha e gjatë, policia mban rregullin. Policët ruajnë distancën në mes të personave, se paku një metër larkësi, si dhe i njoftojnë për vendimin e qeverisë, që nga ora 10 e paraditës e deri në orën 16:00, si dhe nga ora 20 e mbrëmjes deri në orën 6 e mëngjesit, vlen masa ndalimit të qarkullimit të qytetarve dhe të veturave në të gjithë Kosovën. Zyrtarët policorë sot janë parë shumë në rrugët e kryeqytetit, pos që shpërndanin nga një kopje të vendimit të qeverisë për qytetarët kalimtar, në se cilën gjuhë zyrtarët të Kosovës, ata bënin të njëjtën edhe me shoferët. A jetë informuar për vendimin e qeverisë për ndalimin e qarkullimit të mjetës? Ato, jo, jem kurtar, veç sa i kretë të mbu, për këtë përgjit e mirë me morë dikon, shpedi. Në regullë në rumë, më në mikë përgëndu për 6 dhe në vejtë, për orës të jetë dhe në 6 dhe në vejtë. Dikush të tërpu, dikush ju është i dhjetë. Në regullë, vendimin e qeverisë për 3 dhe në vejtë e juat, për 20 dhe në 6 dhe në vejtë, nuk lejot asë vizë të tarat të vetura. Edhe për 6 dhe në vejtë dhe në 10 Se ta lutë me respektu këtë rarë, në një mua dhe jurnive, në një juve, se që sa herë e vesme të ju prada e mërën. Organizata Botërore e Shëndetësisë me selinë në Gjenevë po vazhdon të monitorojë situatën me pandeminë e shkaktuar nga koronavirusi COVID-19 dhe apelon tek qeveritë e Kosovës dhe Shqipërisë që të punojnë në masat preventive. Raporti i gazetarit Nevail Maliqi. Situata përballë pandemisë së shekullit koronavirus ditë sa vje po bëhet alarmante në botë ku shifrat nga Organizata Botërore e Shëndetësisë këtu në Gjenevë janë shqetësuese, të cilat po rriten vazhdimisht, sikur edhe rastet e të infektuarve, ashtu edhe numri viktimave i cili virus po gërsnon edhe jetën e shqiptarëve në Ballkan dhe Perëndim. Sipas OBSH-s në Gjenevë deri tash në botë janë shënuar 334.291 raste të infektuar nga koronavirusi me 14.652 viktima. Zyrtarët e UBSH-s për Radio Televizionin 21 sot kanë thënë se kjo organizatë botërore po përcjell me mjaft vëmendje situatën në Kosovë dhe Shqipëri dhe është brengosëse për gjendjen aktuale në rajon ku nga autoritetet në Prishtinë dhe Tiranë kërkohet mobilizim duke marrur masa urgjente preventive. Sa i përket masave të ndërmarrura nga qeveria e Kosovës, OBSH i ka përshëndetur si një vendim me vend i cili shembull duhet ndjekur nga vendet në rajon. Çdo vend që ndërmerr masa apo një vendim sikur edhe Kosova, ne përkrahim me që është në vafor të qytetarëve të saj, ka thënë zyrtari OBSH-s zonja Stefani Bikman. Kurse një zëdhënëse tjetër OBSH-s në vazhdim ka apohuar se masat fizike në distancës janë një mënyrë rëndësishme për të ngadalsuar për hapjen e virusit dhe blerjen e kohës. Detyre çdo qeveria është të vlerësojnë situatën dhe konform saj të marri masa adekuate në luft kundër përhapjes e virusit. Pra ndaj, çdo ndërhyrje është e duhur dhe mirëse ardhur sepse kemi të bëjmë këtu me shpëtimin e jetërave të njerëzve. Nga Gjeneva për Radio Televizionin 21, Nefail Maliqi.
Organizata Aksioni për nëna dhe fëmi ka filluar fushatën sensibilizuese një kafe si flutur që synon mbledhjen e fondeve në luft kundër përhapjes së koronavirusit. Mjetet e mbledhura nga kjo fushat, organizatorët thonë se do t'i shpenzojnë për të siguruar materialet e nevojshme për institucionet shëndetësore në Kosovë. Secili që dëshiron që parat e një kafeje në ditë t'i duroj për këtë qëllim, mund të dërgoj një mesaj në numrin 55049 në operatorin Vala, që ka kosto 1 euro, ose kushdo që mund të duroj më shumë, mund të shfrytëzoj platformën Global Giving. Në komunën e Rahovecit tashmë është periudha kur bujqit fillojnë përgatitjen për produktet që kultivojnë. Drejtoria e bujqësisë në këtë komunë tha se të gjithë bujqit janë njoftuar me udhëzime se si duhet të mbrohen nga pandemia COVID-19. Duke qenë se rreth 65% e popullatës së komunës Rahovecit e sigurojnë ekzistencën nga bujqësia, përhapja e pandemisë COVID-19 duket se nuk i kanë dalur bujqit e kësaj komune që të fillojnë aktivitetet pranverore. Drejtori i drejtorisë së bujqësisë në komunën e Rahovecit, Berat Duraku, përmes Skype-it tha për Radio Televizionin 21 se komuna i ka njoftuar fermerët me masat mbrojtëse ndaj koronavirusit. Normalisht i kanë njoftu fermerët për rekomandimet cilët i ka dhënë edhe Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik si dhe vendimet e qeverisë së Republikës së Kosovës për respektimin e këtyre masave. Por fermerët tanë vazhdimisht janë duke i punu tokat të tyre në bazë planit që kanë pas për mbjellet e vitit 2020. Pavarësisht se koronavirusi ende nuk është shfaqur në Rahovec, drejtori Duraku tha se pandemia veç ka filluar të ketë ndikim të bujqit e kësaj komune, të cilat si pas ti po kanë vështirësi në sigurimin e tregut për produktet që tashmë janë të gatshme. Sigurisht që kanë ndiku, na veç tani veç kemi produktet gatshme të perimeve, nuk mund të shesin produktet e tyre, do të shohim forma se si do të mund të ndihmojmë ne aty, do të lejojmë të fermerët që ta shkojnë furnizohen në për serat e tyre, për shumë, sidomos në produktet e tyre, janë edhe mëgasme për treg. Edhe shqetësimi i fermerëve është që ata nuk kanë ku të shfesin ato. Duraku bëri thirrje që fermerët të kenë kujdes të shtuar gjatë punëve që tashmë kanë filluar. Po, apeloj të gjithë fermerët e komunës të gjithë Kosovës, cilët të respektojnë vendimet e qeverisë dhe rekomandimet e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, dhe që me kujdes të shtuar duhet të ikin punë të tyre si pas planit si beti kanë për vit. Fatkesisht, kjo vit do të jetë viti vështirë për bujqësinë tonë. Shtabi i posaçëm emergjent për parandalimin e infeksionit COVID-19 në komunën e Rahovecit po vazhdon koordinimin e veprimeve sektoriale për zbatimin e masave që kanë vendosur si komunë për parandalimin e përhapjes virusit COVID-19. Në vazhdim ndjekim kronikën e kolegëve tanë në Shkup që ka të bëjë me vendimin për hapjen e negociatave për antarësim. Pandemia globale e pengoi Këshillin e Ministrave të Bashkimit Evropian të mblidhen në një sallë, por sërish u gjetë zgjidhje që të zhvillohet koordinim mes tyre. Takimi u realizua në formë të modifikuar nëpërmjet rrugëve online. Në kuadër të tij, u solli edhe vendimi historik, dhënja e datës për çeljen e negociatave për Shkupin dhe Tiranën me Bashkimin Evropian. Këtë e bëri të ditur sekretaresha shtetërore e Kroacisë Andrea Metelko-Zgombić. It is my great pleasure to inform you. Përmes videokonferencës së sotme arritë marrëveshje politike për të filluar negociatat për antarësim me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë. Siç e dini, të gjitha takimet janë anuluar nga pamundësia e ministrave për të udhëtuar, por me propozim të presidencës kroate arritëm të modifikojmë procedurat. Këtë vendim Zgombić ja kumtoi Eurokomisionerit për zgjerim Oliver Varheilit. Me të kuptuar lajmin, uroi dy vendet dhe tha se me këtë Bashkimi Evropian ka kthyer kredibilitetin në tërë Ballkanin Perëndimor. With this we have put back on track the issue of uroi dy shtetet, për të cilat shtete anëtare u morën vesh të fillojnë negociatat. Pas zhgënjimit të tetorit për fillimin e negociatave, këto dy shtete arritën të tejkalojnë dëshpërimin dhe të vazhdojnë të punojnë. Me këtë kemi kthyer kredibilitetin jo vetëm për Ballkanin Perëndimor, por edhe për shtetet anëtare. Marrëveshja e Prespës dhe marrëveshja me Bullgarinë janë shembuj për të gjithë rajonin.
Në rrjetin social Twitter, ka uruar edhe kryetarja Komisionit Europian Ursula von der Leyen dhe ministri gjerman Michael Roth. E pasi e konfirmuan vendimin në konferencë për media, por pa praninë e gazetarëve, u paraqitën edhe autoritetet e vendit. Kryeministri teknik Oliver Spasovski tha se vendimi sotëm është rezultati miratimit të marrëveshjes së Prespës dhe marrëveshjes për fqinjësi të mirë. Dënëshno të priznanje... Njohja e sotme e hapërimit të shtetit tonë është rezultati vendimeve të vështira që i ka sillë qeveria dhe shumica parlamentare për zgjidhjen e çështjeve me fqinjet tanë, Greqinë dhe Bullgarinë. Ndërkaq zëvendës kryeministri për çështje europiane Bojar Osmani ka vlerësuar se ky vendim është aprovimi i përkushtimit për realizimin e reformave. Vendimi i sotëm i vendeve anëtare për t'i dhënë dritë jeshile Republikës Maqedonisë së Veriut për fillim të negociatave nuk është as dhuratë e as vendim politik. Përkundrazi, ky vendim është aprovimi i progresit thelbësor të vendit, aprovimi i përkushtimit qeverisë dhe institucioneve përkatëse ndaj reformave. E ministri i jashtëm Nikola Dimitrov e ka vlerësuar lart aktin e sotëm të Këshillit Ministror, sepse edhe në kohë të pandemisë gjeti kohë për të diskutuar për vendin tonë. I pokrej vondrënit e okolnosti. E përska i rrethanave të jashtëzakonshme të shkaktuara nga situata me koronavirusin, veçanërisht e vlerësojmë lart aktin që BE-ja gjeti kohë dhe vullnet që në mënyrë dinjitoze të japë mirënjohje për atë që është punuar deri më tani. Për vendimin e Këshillit Ministror ka uruar edhe krerët tjerë institucional dhe partiak. I pari uroi lideri i LSDM Zoran Zaev, pasti edhe ai i BDI Sali Ahmeti. Vendimi i Këshillit Ministror duhet të marrë aprovim edhe nga Këshilli i Kryeministrave të Bashkimit Evropian, që duhet të mbahet më 26 mars. Duhet theksuar se përveç këtij vendimi, Maqedonia e Veriut gjatë kësaj periudhe u bë edhe antarja e 30 e NATO-s, edhe pse vendime historike kaluan pa ndonjë ceremoni shtetërore për shkak të gjendjes së pandemisë. Këtu e përfundojmë edicionin 21 Live News. Për më shumë informacione klikoni në adresën tonë të internetit rtv21.tv. Mirëmbëjtje.